Sabah, ju jeni një nga plagosrit e ngjarjes djeshme. Ku ndodheshin në ato momente dhe si rodhi e gjithë ngjarja? Atëherë në atë moment u ndodhesha këtu brenda, e cila ishte edhe e papritur, ndërsa autori erdhi nga pizzeria përballë që plagosi njëri nga djalë, djem. Në atë moment, pasi plagosi, atë erdhi plagosi edhe një djalë këtu punoi që ishte aty. Nga aty erdhi plagosi edhe kolegë në punës këtu. Pra tre veta deri. Po, tre veta ndem tani. Pastaj u fut brenda dhe ishim ulur nga aty brenda. Në atë moment erdhi edhe bërtiti ki kolegu im, bërtiti tha, "Kujdesini se ka thik në dorë." Në atë moment ne u larguam, ndërsa ata djalin ngelin aty se diku nuk e ndoi gjë mirë dhe shkoi goditën në pjesën e këmbës këtu. Pastaj ne u larguam. Ai doli jashtë. Po. Djali tjetër ishte duke u falur? Jo, po lexon të Kur'an. Lexon të Kur'an. Po, po lexon të Kur'an. Pastaj plagosa djalin, ai tenton të dilte jashtë dhe të hiqte. Mori një biçikletë ndërkohë aty ke 4-5 metra larg xhamisë. Edhe aty ne ndjekum nga mbrapa për të shkuar për ta ndaluar. Në atë moment ndaluam, ne grumbullon njerëzit edhe edhe policia pastaj dhe arrestuan. Ju kur ju plagosin në atë moment kur doni ta ndalonit? Po, në atë moment që dëm të ndalonim të godita në qafë dhe në atë moment në gullin thikën këtu. Në krau, pjesën e krau që mund të shikoni dhe vetë, po plaga e thikës që ka kapë në pjesën e damarit. Kush i dërgoj në spital? Ate ne mërëm ambulancën. Dhe ndërkohë që erdhe ambulanca, për fatë mirësisht, erdhen disa vlezën me makinë personal të vetën dhe na dërgojnë në spital. Dy vetë me makinë personal, ndërsa tjerët me ambulancë.